Me procesin e rindërtimit, në Thuman nuk janë ndërtuar vetëm banesa të reja, por edhe ambiente sportive me infrastruktur bashkohore. Kryeministri Edi Rama mori pjesë në konferencën sporti si motor zhvillimi, që u mbajtë në Thuman, ku tha se edhe vitin e ardhshëm planifikojnë të shtohen investimet të tilla. Ky gur i parë themeli është vënë, përsëri vitin e ardhshëm ne i kemi dhënë Komiteti Olimpik një tjetër mbështetje financiare për lëvizjen sportive në shkolla, në mënyrë që tani të përballemi me sfidën që kjo të mos jetë një ngjarje, po të jetë një traditë. Kryeministri tha se infrastruktura sportive në shkolla ju shërben të gjithë fëmijëve, ndërkohë që mbështetjet e veçantë do të ketë edhe për sportistët. Jemi shumë të dëshiruar dhe shumë të angazhuar që të rrisim edhe mbështetjen për federatat për te lëvizjes sportive në shkolla. Por lëvizja sportive në shkolla është realisht një prioritet kryesor për ne. Rama falenderoi dhe zyrën e Kombeve të Bashkuara, e cila ka pasur një rol të rëndësishëm në programin e rindërtimit, duke e kanalizuar fondin e BE-s për shkollat.